Blushi po im shon të dikuj që ishte ka marginalizuar komptare në Kosovës. Kështu i bërtet fort Halil Matoshit. Një përplasje e madhe ka ndodhur. Êshtë një shkrimtar i madhë i Shqipëris në një anë dhe një publicist i madhë i Kosovës në anën tjetër. Përplasje e madhe titanësh, po i themi pa ironi për futbol. Po, jo veç për futbol, ka më shumë se futbol. Tashma, të gjithë e dini se Shqipria po korë sukseset të më dhanë futbol, është gati për të kualifikuar në Euro 2024, po bën lojt bukur dhe kjo disi e ka marginalizuar komptare në Kosovës. Jemi të dëshpruar, pak nëqër, por s'na mungon dashurias për Kosovën. Si që thonë shpesht tifozët e futbolit, edhe në fitore, edhe në humbje, gjithmon dashuri për klubin, për faqësusën, për komptaren. Por, Ben Blushi gjeti ko që shkaku i këti marginalizimit të Kosovës dhe favorizimit të Shqipëris, ti mëshon të rëndë komtarës tonë. Pra, Blushi po i mëshon të dikuj që ishte veç se i shtrirë për toke, po në mëshon të gjithë neve. Që, dëgjojnë i këta reshta që i ka shkruar ajë. Komtarja nuk është vetëm e Shqipëris. Kjo është arsyja që mirë ati fosë Kosovar e braktisin komtare e tyre që përfaqëson një shtetë dhe ndjekin komptare e Shqipëris që përfaqëson një komb. Komptarja e Shqipëris është në fakt komptarja e tre shteteve, ose më sakt komptarja që mund të shkatroj dy shtetet ku shqiptarët nuk do të donin të ishin, Kosovën dhe Macedonin. Tifozët, Kosovar po e braktisin komptare e tyre, Shqipëria mund të shkatroj dy shtetet ku shqiptarët nuk do të donin të ishin, mund të shkatroj Kosovën dhe mund të shkatroj Macedonin, Qa janë këto fjallë? Duken më shumë fjallë fëmirore të lastuara, se sa fjallë për e një shkrimtari serios. Dhe këtë gjë, ja vën pa edhe publicistë të Halil Matoshi. Së pari, vetë ideja e shkatrimit të shteteve, ashtë kurdo dhe kudo fashiste, qoftë kë shkatrim vetëm i sferës së futbolit. Dhe e dyta, tezë arbitrare, armiqësore dhe pështirë del nga goja një shkrimtari të mirë si blushe se mund të shkatroj dy shtetet ku shqiptaret nuk do të donin të ishin. Kështu ja këtheju Halil Matoshi, ja këtheju me shumë të drejt Halil Matoshi. Por që blushi smerë vesh asë gjë në futbol e kuptojnë pre asaj që shkruan për te shkatrimit e Kosovës. Dë gjojnë edhe këto fjalë. Si regull, kur vendet vuajnë, komptaret mundën, sepse humori vendit ndikon të klojtaret dhe gjithë ambienti sportiv. Shtu shkruan më te blushi. A e vazhdo në tutje duke thënë që Komptarët në sport janë pasqyreme dhe i hapje së kombeve e shteteve ku bëjmë pjesë. Janë pjesë e rritjes së ekonomisë të tyre. Në fakt, komptarja më e mirë në botë në futbol, Brazili, zorë se mundë thuët që ka pasur hapje e ekonomi të fort kur fiton të kupën e botës gjatë shekullu të galuar. E s'kishte asë Argentina, kur e fitoj në kohën e Maradonës, e s'ka asë Serbia, që është e fort në basketbol, prodhon disa prej lojtarve më të mirë në botë, e me gjitha të, ishte në kohën e Jugoslavis, e është edhe sot një shoqëri e mbyllur dhe e dobet ekonomikisht e në gjdo aspekt. Qashtë këhe ziri me riaktualizu një etni, kombin etnik, të e cilësu si kombunik në epokën kur shteti modern dhe kushtetuës, po jathit fuqit imaginare një strukture politikisht të konstruktueme në shekullin 19 dhe fillimin e shekullit 20. Kështu i bërtet fort Halil Matoshe dhe kësa i bërtit me i bashkojme edhe ne. Blushi më pretendon që Shqipria është e vetë mja në botë që furnizot me lojtar nga tri shtetë e fqinje. Matoshe e turpron me këto fjalë. Blushi ka arru faktin se të gjitha shtetët e gadi shulliton. Shqipnia, Serbia, Macedonia, Veriut, Mali, Zi, Serbia dhe Kroacia të bojnë futbolist nga tri katër shtetët. Por, sa do e pa logikshme dhe tendencioze tjetë ajo që e thot Ben Blushi, Beni nuk po jetësëm vetë, si që thoshtë e baba i ti në librin Beni jetësëm vetëm. Ajë mori shumë pëlqime e shumë komente pozitive për shkrymin e ti.